Hani çdo ditë një kokër domate dhe do të surprizoheni nga 5 përfitimet shëndetësore që do të keni. Domatet janë të pasura me një substancë të quajtur likopen. Kjo substancë u jep ngjyrën e kuqe domateve dhe I mbron ato nga rrezet ultraviolet të diellit. Pothuajse në të njëjtën mënyrë mund të mbrojë dhe qelizat tuaja nga dëmtimet. Domatet janë të pasura në kalium, vitaminat B dhe E dhe lëndë të tjera ushqyese. Sistemi imunitar. Likopeni është një antioksidant I fuqishëm. Lufton molekulat e quajtura radikale të lira që dëmtojnë qelizat dhe ndikojnë tek sistemi imunitar. Për shkak të kësaj, ushqimet e larta në likopen, si domatet, ulin rrezikun e zhvillimit të kancerit të mushkërive, stomakut dhe prostatës. Disa studime sugjerojnë se domatet mund të ndihmojnë në parandalimin e sëmundjeve tek pankreasi, zora, fyti, goja, gjiri dhe mitra. Zemra. Likopeni mund të ndihmoj gjithashtu në ulje në niveleve të LDL-s ose kolesteroli të keqë si dhe tensionin e gjakut. Domatet mund të ullin gjithashtu reziku në zhvillimit të sëmundjeve të zemrës. Lënd të tjera ushqyese tek domatet si vitamina B dhe E dhe antioksidantët e quajtur flavonoide mund të përmirësojnë shëndetin e zemrës tuaj. Syt. Domatet kanë substanca të quajtura lutein. Dhe zeaznaktin që mund të mbrojnë syt nga drita blu e lëshuar nga pajisjet elektronike si telefonat dhe kompjuterat. Ato lehtësojnë gjithashtu dhimbjet e kokës të shkaktuara nga lodhja tyre. Disa studime madje sugjerojnë se domatet mund të ulin gjithashtu rrezikun e zhvillimit të degenerimit makular të lidhura me moshën, një ndër shkaqet kryesore të verbimit të njerëzve. Mushkrit. Disa studime gjithashtu kanë treguar se domatet mund të ndihmojnë njerëzit që vuajnë nga astma si dhe mund të parandaloj emfizemën, një gjendje që dëmton nga dal alveolat e ajrit në mushkri. Kjo fal antioksiduesve si likopeni, luteina dhe zeaznaktina që luftojnë substancat e rrezikshme në tymin e duhanit, shkaktari kryesori emfizemës. Shkencëtarët po përpiqen të mësojnë më shumë rreth këtyre efekteve. Shëndeti oral. Studimet kanë treguar se likopeni mund të ndihmojë në parandalimin e sëmundjeve të mishrave të dhëmve si gingiviti dhe periodontiti në një mënyrë siç mund të parandaloj kancerin duke parandaluar radikalet e lira, por për shkak të dozave të larta në acid, konsumimi I domateve të freskta mund të dëmtojë smaltin e dhëmve. Prandaj, nuk duhet I lani dhëmbët menjëherë pasi keni konsumuar domatet. Është mirë të prisni të paktën 30 minuta.